Takohemi në studio miq këtë radh për të folur për një ekspozitë të titulluar Piktura dhe Fëmijët. Është edicioni i dytë i saj, është mundësuar nga qendra Emel dhe sigurisht ne do të ndalemi për të njohur me detaje konkrete për sa i përket punimeve që janë ekspozuar, por edhe personave që i kanë realizuar. Ndaj fillimisht lejohemi të prezantoj kuratoren e kësaj ekspozite, është Anisa Sala. Mirëmëngjes Anisa, mirë se më erdha. Mirë se i gjetëm. Kënaqësi në fakt të jemi së bashku dhe të flasim për një aktivitet kaq të bukur ku protagonistët janë fëmijët edhe arti që ata dinë të bëjnë, siç është ai që lidhet me pikturat. Po, padyshim. Ndërkohë, duhet edhe të sqarojmë që ky është edicioni i dytë. Ne kemi patur edhe sezonin e kaluar, në fakt i kemi zhvilluar një intervistë ku jemi ndalur në edicionin e parë Piktura dhe Fëmijët. Edicioni i dytë si vajte? Po, realisht ky është edicioni i dytë. Shkoi shumë mirë, për faktin pati një shikueshmëri shumë të mirë dhe të lartë, mund të themi, si nga ardhshës të qytetit, po ashtu dhe nga të afërt të fëmijëve. Dhe përse e mbajmë nën të njëjtin titull, Piktura dhe Fëmijët? Që tashmë është 2 vjet, ço? E themi këtë. Po, po. Ne e mbajmë në të njëjtin titull pasi fëmijët janë të lidhur shumë me pikturën dhe kërkojmë që këtë ta bëjmë vit për vit. Po, janë fëmijët e njëjtë, pra nuk kuptoj kur i referohemi dy edicioneve, kemi të njëjtët fëmijë që kanë realizuar punime të ndryshme apo kanë ndryshuar dhe fëmijët që kanë realizuar të tilla punime? Atëherë ne themi që rritemi dhe fëmijët ka dhe fëmijë të njëjtë dhe fëmijë që na afrohen dhe bashkohen tek ne. I përkasin studios Emel? Po, këto i përkasin fëmijët e studios Emel. Prej sa kohësh janë pjesë e kësaj studio dhe që angazhohen në kursin e pikturës? Janë afër rreth 2 vjet fëmijët. Nuk është pak, nëse referohemi si kohë. Është mjaftueshme për cilë edhe piktura cilësore, kur i referohemi punimeve, pra piktura artistike. Sa fëmijë kanë punuar dhe çfarë punimesh na kanë sjellë këtë edicion? Këtu kanë punuar, në këtë ekspozitë kanë punuar 18 fëmijë, kanë punuar në tematika të ndryshme, siç janë tematika akuarelit, akrelikës, e lapastilave, e pastelës dhe vizatimeve të mirëfillta me drithije. E qartë. Unë do doja që pjesën e përshkrimit të pikturave ne ta realizonim duke komentuar disa prej punimeve të realizuar nga duartartët e vegjël, nga fëmijët e qendrës dhe studios Emel. Ndalemi tek piktura e parë. Atëherë, kjo është një vajzë e sapo afruar në rrethin ton dhe në ka punuar me teknikën e lapastilit dhe është frymëzuar nga bota ujore, siç ju dhe shikoni shpeshku dhe ka bashkëpunuar me një lëshmëri ngjyrash. Çfarë moshe i përket? Goca është 6 vjeçë. E qartë. Dhe ky është punimi i parë i saj i sjell për një ekspozitë. Ky është punimi i parë i saj në një ekspozitë. Sa të lehtë ke që të merresh kryesisht me fëmijët që tashmë kanë edhe ata ankthin hera e parë, duhet paraqitet mirë. Besoj ekziston edhe te fëmijët ky merak. Po, me thënë të drejtën, fëmijët e grup moshave 6 vjeçare është akoma kërkojnë akoma më shumë punë dhe realisht, duhet i ndihmosh në çdo lloj hapi që ata mund të hedhin në letër. Është ndryshe me një fëmijë 9 vjeçar dhe 10 vjeçar, pasi ata i kanë marrë bazat dhe i ndërtojnë si mos më mirë në krahasim me fëmijën që është 6 vjeçar dhe kërkon akoma punë. Po, cila është mosha e duhur kur i referohemi një fëmijë që mund të vinë në kursin e pikturës edhe më tej ta zhvillojë si atëherë si profesion, le ta quajmë ose si pasion. Për mua duhet fillojnë që në fillim që fillesat e tyre që janë 5-6 vjeç, që ata duhet të njihen hap pas hapi me çdo lloj nësurie që ka piktura, çdo lloj etape dhe çdo lloj teknike. E qartë. Ndalim tek një artist tjetër i vogël, për sa i përket punimit që ka sjell në këtë ekspozitë të zhvilluar në datë 20 tetor, në mos gabojmë apo? 21. 21 tetor. Është ky i radhës. Po. Kjo është Erki, është 9 vjeçë dhe ka përdorur teknikën e drejtjes, ka bërë vizatim. Duket më e thjeshtë si punim, por në fakt a është më e lehtë apo më vështirë të vish në formën e drejtjeve? Është më e vështirë. Është më e vështirë. Pasi të hynë në vizatimin e mirëfillt. Në krahasim se ngjyrat, fëmia arrin dhe ndërthur vet hedh botën e vet. Kurse vizatimi i mirëfillt është komplet tjetër gjë se ti do të shikosh saktësitë e vizatimit dhe të tjera. Kështu që praktikisht tregon që është më cilësor si punim dhe nënkupton që fëmia është më profesional, po më të gjatë. Dhe kjo është fazë që fëmia mund të fillojë diku 9 vjeç e sipër. Megjithëse duhet të them që të gjitha punimet kanë qenë shumë të bukura, pavarësisht se ne do të
Do të cilim listat I parë ose karakteristikat të njërit apo tjetrit, po ndaje bëjmë këtë duke plotësuar edhe profilin e plot me personin që e ka realizuar, pra me fëmijën që e ka realizuar si punim, pikërisht për të treguar që arsyet pse ne veçojmë si më profesionale, është sepse fëmija është një moshë më të madhe, është angazhuar më shumë prej kohësh, prej vitesh. Realisht vajza ka që është angazhuar prej 3 vjetësh në kursin e pikturës. E qartë. Që merret. Është bërë pjesë e saj e pandashme. Kështu që nuk janë pak. Sigurisht bën diferencë krahasuar me një që është tist apo ardhur. Kuptohet. Ndalemi tek një fëmijë tjetër ose punimi sjell prej tij, që është paraqitur edhe është ekspozuar tek piktura dhe fëmijët. Atëherë, edhe kjo është një vajzë që është e talentuar, nuk është se ka shumë kohë që realisht merret me pikturën, në realisht ka bërë atë zogun aty lart. Aha. Ka një kolorin ngjyra shumë të bukura, kërkon nga vetja, është mësuar me punime në miniatur, tashmë ka filluar t'i bëj më të mëdhaja dhe t'i arriti kompozoj, por që e përgjithshme e saj është që premton, që për të hecur përpara në pjesën e pikturës. E qartë. E bukur, mua më pëlqejnë shumë ngjyrat, por shikoj që është e përbashkët tek të gjithë fëmijët që janë fillestar në studio. Do të thënë si funksionon? Është pjesë e fazave që duhet fëmijët të kalojnë kur bëjnë në kursin e pikturës? Ne nisim me lapastilin, kalojmë në pastel, pastaj kalojmë në borat e ujit temperat që janë pak më profesionale që do fillosh ti shkrish, ti punosh se ka teknikën e vet dhe është më e vështirë për një fëmijë 6 vjeçar kjo se sa lapastilat. Por që në ecurinë e kohës ne vazhdojmë etapat e kursit si pas grup moshave të tyra. E qartë, pra ekziston dhe këtu një lloj diferencia. Shkojmë tek një foto e radhës që korespondon me pikturën tjetër kur i referohemi ekspozitës piktura dhe fëmijët. Atëherë, në fund kemi edhe një djalë që pikturon, se vetëm tek vajzat. Atëherë, ky është Amareli dhe realisht këto të dyja për koincidencë janë vendosur afër punimit të Amarelit dhe këtu ka përdorur teknikën e akuarelit. Që dhe ju e shikoni vetë është një vizatim I thjesht mund të themi, por që ngjyrat I ka shkrirë shumë bukur me njëra tjetrën, I ka ndërthurë shumë bukur. Nuk janë aq të forta sa që ishin në pikturat, në dy pikturat e më parshme. Atëherë, është peizazhi atill dhe natyra e qetë atill që do të thonë ne kemi përzjedhur të jemi dhe të ngjyrat më të leta. Nuk është gjithmonë pjesë e tendencë që të jenë ngjyrat e forta në çdo lloj fëmije. Pastaj është edhe karakteri të fëmijës që si hedh ngjyrat. Mund t'i hedhi dhe të ngrota edhe të ftohta, që sa do të ndërhy kuratori, si që jam unë, nuk do të hedhi vetë. Si gjenë të zgjidhjen e mesme, rrugën e mesme të artë? Ne kemi tërhiqe dhe mos lëshoj dhemi, por do t'i lëshosh edhe një moment fëmis për faktin se a I do nëziri se zbën botën e vetë. Është normale. Se pa dyshim, në qoftë se unë kërkoj qëfar dua unë, a ishë në një mosh shumë të vogël dhe do hedhi pa dyshim dhe botën e vetë fëminore. Sidomos, kur këtë bësh me një fëmi që o do I dalje tja, o do I dalje tja. Shtë vërtet se sot janë të gjithë, o do t'i dalje tja. Ndaj, në fakt duhet sjaruar si pjesë vështërsia. Shkojmë tek foto e radhës, tek një piktur tjetër, për të ndalur dhe për të komentuar, për të ditur se çfarë në ka sjellë fëmija e studios të me. Kjo është Lea, është një vajzë e talentuar, punëtore dhe këtu ka bërë realisht një riprodhim. Dhe është pikturë e Van Gogut. E ka përdorur në pastel, është munduar të shkrijë ngjyrat në pastel të ndërthurë me njëra tjetrën, dhe Klea po ashtu premton në pikturë, gjë që mendoj që shumë fëmijë në këtë kurs do jenë pjesë e pikturës në një të ardhme. Është perceptimi im I gabuar, apo sikur fëmijët, do me thënë, I lidh direkt me pikturën që kanë realizuar. Pra shikon fëmijë më të vegjër me ngjyra më të forta, ose me objekte, gjëra që lidhen shumë me ta. Pa dyshim se cili karakter në vetë dhe arrin bën në atë që parë është në statusin e vetë. Një fëmijë më I vogël nuk mund të arri do të bëjë riprodhimin e Van Gogh. Sa do që t'ja kërkosh, a? Jo, absolutisht, I bie që do jetë mund tërkos, duke endimuar në maksimum dhe pikture vetë do jetë një 10% edhe 90 do jetë puna ime. Po si e menaxhon gjën? Pra si e vendos se çfarë duhet të kuroj kush nga? Ne vendosim në fillim kemi këtë temë specifike dhe pastaj do zgjidhi fëmia ku është gati në pjesën e cilës teknik dhe pastaj në ecurinë unë kontrolloj pjesën e vizatimit, ku mund të ketë gabuar, që mund ta rregullojmë dhe pjesët e shkrirjeve komplet të ngjyrave janë padyshim të fëmijëve. Janë ata që I zgjidhin? Pa dyshim. Ngjyrat janë komplet të fëmijëve.
Kjo të regon që në rasti konkret kemi një zgjidhje shumë të zgjuar. Të pak të në syrin tim vjen shumë e bukur. Kam dhe diçka që dhe kur ka riprovime, nuk mendoj që fëmija duhet ta kopjoj 100%, po të pak të një 80% pasi duhet të nxjerrë dhe botën e vet. Dhe një gjërat e veta. Edhe ta personalizoj dhe rdiku. Pa dyshim, se çdo lloj artisti dhe unë në qofë se kam bërë një pikturë timen ose një skulpturë timen, nuk mund të riprodhoj të njëjtën gjë, po t'i nisem prapë. Do të thënë çdo lloj gjëje ka ndryshimin e vet në kohë. Edhe në qofë se ti do të pikturosh të njëjtën gjë në kohëra të ndryshme. Po. Po pse ndodh kjo? Është perceptim ndryshme, është gjendje emocionale ndryshme, si funksionon? Dhe gjendje emocionale, por që do me thënë ti arrin më shumë dhe kërkon tërkohës më shumë nga vetja. E qartë. Kjo është fazë rritja. Po, ndaj vjen edhe ky lloj duket si përmirësim, si progres që ti bën në rastin e pikturës. Po, këtu ka shumë fëmijë që realisht kanë punuar për një vit e pak dhe kanë një ndryshim shumë të mirë mund të themi për moshën që ata kanë. E qartë. Shkojmë tek një material i radhës. Një foto e radhës që përmban një pikturë tjetër. Kjo është Diora. Diorën mund të themi... Diorën mund të themi... e kemi në shumë teknikat të ndryshme të mirë, si, po, si në vizatim e dritije, si në pastel, akuarel, paka shumë mund të themi që për moshën e vetë është e kompletuar. Çfarë moshë ka? Diora është 9 vjeça. 9 vjeça. Kuptoj që ka një lloj pjekurie më të lartë profesionale, kur referohemi po, me moshatarët e vetë, po për faktin se është tërkohës prezent që kërkon dhe arrin dhe mëson. Nuk është nga ta fëmi që do të largohet nga rjetet sociale ose të mbushin vetëm thjesht kohën, por kërkojnë që të përparojnë në pjesën e pikturës. Dhe Anisa, nëse do duhet të bënim një paralelizëm midis edicionit të parë që ne kemi patur mundësinë edhe të flasim këtu në studion e emisionit mëngjesit, por gjithashtu edicionit të dytë, si do t'i krahasoja? E vështirë është, e di, po. Me thënë drejtën kemi patë shumë punë për të ndryshuar dhe them që do kemi akoma shumë punë, por që po të krahasosh ekspozitën e parë, edicionin e parë me të dytin, kanë shumë ndryshim. Nisur që nga numri punimeve të fëmijëve dhe nga cilësia e fëmijëve. Pa dyshim, ata kanë qenë shumë afër me njëri tjetrin dhe kanë arritur të përparojnë përpara. Dhe në Mosgaboj ka pasur shumë punime që lidheshin edhe me gjendjen e COVID-19 që ne kaluam. Ka qenë një nga tematikat që mbizotron të ka qenë tematik për të larguar, por jo se ne kemi patur në punime tona, unë kam dashur t'i mbaj largë kësaj pjese, për faktin që mos të aprietojnë akoma më shumë atë. Ne të qliroheshim ndërmjet pikturave dhe ndërmjet artit. E qartë. Komentojmë dhe 2-3 fotot e fundit, me qëllim që të përpiqemi të ju lëmë hapësirë të gjithë fëmijëve, e di që është pa mundur, sepse janë shumë në fakt. Kanë qenë sa punime? Punimi kanë qenë rreth 70. 70, realizuar nga sa fëmijë? Nga 18 fëmijë, të cilët kanë realizuar afro nga 5 vepra mund t'ju themi arti tani. Okej. Okay. Se cili kanë realizuar në teknika të ndryshme. Duhet saktësuar dhe kjo. Dalimi tek kjo është punim. Eresi, është ndër gocat më të vogla që ne kemi në grup. Eresi premton shumë, nuk mund të themi dot te pjesë e vizatimit është shumë e mirë, se është e vogël kuptohet qartë, por ka ngjyra shumë të bukura dhe shumë fantastike. Është për ta përgëzuar dhe premtim. Dhe premton shumë dhe mendoj që do bëhet një artiste. Pa diskutim, janë shpeshherë detaje që në vegjëli tregojnë shumë, edhe pa. Duken premtuese për të ardhmen. Por punimi është një gjë shumë e thjeshtë, ama ajo që mbizotron janë ngjyrat që përkojnë dhe me ato të fustanit që ka veshur. Interesante. Kjo tregon që janë detajist në maksimum dhe pa diskutim është një gjë për t'u vlerësuar, se piktorët pavarësisht gjithçka duhet dinë edhe si të shfaqen vetë. Të kurohen vetë, po. Është shumë e rëndësishme. Shkojmë tek një foto tjetër. Gloria. Për Glorian... Disi e ndërlikuar kjo piktura, kam përshtypjen për ta realizuar. Gloria është fantastike, mund themi, të pjesa e natyrës së qetë. I kuron shumë bukur ngjyrat. Arrin, do me thënë, bën dhe vizatimin, ka një farkohe të gjatë realisht që po merret me pikturën, por që për Gloria mund themi plot bindjen që është më mirë nga të gjitha llojet e teknikave tek natyrë e qetë. Punimi që ka zgjedhur për këtë edicion, çfarë përmban, nëse do duhet ta përshkruajmë edhe... Atëherë, quhet natyrë e qetë gjitha, të gjitha pjesët që kanë të bëjnë me pjesët e tavolinave, me fruta, me vendosjet në... ose për shembull dhe vazot me lule dhe këto, hyn tek natyrat e qeta. Përfshihen tek natyrat e qeta. Interesante. Shkojmë dhe tek një foto e fundit. Ky është Markosi.
Marko, si mund themi... Pak ndjem shojmë. Po, realisht janë më pak të ndjem të pjesë e pikturës, dhe realisht Marko si është një fëmi shumë çapkën, ka momente që më anashkalun pak të pjesë e pikturës, por ka të stilin e ve dhe po ta shikosh, i ndryshojnë pikturat nga... E shfaqë. Fëmijët e tjerë. Nuk ka nevojë e shfaqë edhe në punim që ka realizuar, ka një stil, por është stil veçantë, është stil i bukur në fakt ajo që shojmë. Dhe nëse ne ndalemi vetëm në këto piktura që patëm kënë televizive për të komentuar, shojmë një bisotrim të gjinisë femërore. Qëndron si fakt? Po, qëndron dhe shpeshe femrat janë më të fokusuar të paktën të pjesë e pikturës, të paktën në rreth këto 8 vjetë që mere me fëmijët, që kjo tendencë më të madhe që të piktura janë femrat, do shta të kë pjesë e skulpturës janë meshkujt, por që në përgjithësi rëndësi, në përgjithësi është që e duan artin. Po, nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi se... Po, djali rëndësishme është që është artist në thelpë dhe... Kjo duhet vlerësuar edhe pa diskutim duhet përkrahur, suportuar, mbështetur në të gjitha ato punimet që ata realizojnë. Studio e Mel, me çfarë do të na vinë të ardhmen në kohë të vijme, në ditët e vijme? Ne vazhdimisht mundohemi që të promovojmë fëmijët, të nxjerrim talente të reja dhe ekspozitat i kemi pjesë të pandashmen tonë dhe pse jo, dëshira ime është që të aktivizohen dhe në projekte ndërkombëtare. Shkëlqyeshëm. Pa diskutim, jemi të hapur për bashkëpunimet më të tishme edhe në këtë drejtim, pasi është me vlerë të përcjellim edhe rastet të tilla për gjithë prindër që ndofta na ndjekin dhe janë në dilemë nëse fëmijët duhet të çojnë në përkurse piktura apo jo. Ke një apel të fundit për t'ju drejtuar? Thjesht, çdo lloj fëmije ta doj artin, arti është shumë i bukur. Të bashkojnë me artin. Kaq mund të themi. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Kënaqësi që ishim së bashku këtë mëngjes edhe përcollëm në fakt informacione të tilla ku i referohemi edicionit të dytë të ekspozitës Piktura dhe Fëmijët.